Nëse herë dhe sot e kësaj dite japet delikti fetar që nëse ja uran festat krishterve, urime krishëndilla, ti ke dalë feje. Pra që ky diskurs edhe sot e kësaj dite. Edhe tjetër, nëse herë Sherif po, unë bi fakte. Nëse son mirët për të keqë. Edhe pak edhe për të funë, ju ta përshkruaj. Vetëm pak edhe për të funë. Sa të s'paska pas nevojë me arti. Kapitulli i murtetit së apostatit. Në 14 hebet mësohet që ai që e lën fen duhet me uvra me shpat. Edhe mësohet sot në Zëherë Sherif që çysh duhet me kërkohet edhe sot e kësaj dite prej disa mësuesave të Zëherit çysh me uvra homoseksuali. Pra, paramenon, vitet e fundit, këto universitete kanë vazhdu të pezullojnë profesor veç në akuzën, në cilën akuzë për nxitjen e sekularizmit. Një anë prej argumenteve edhe gjanave që jënë përjashtu dhe në prej punë është pëse e kom pranu sekularizmin edhe kom thonë nuk bjën desh me islamin. Ndërsa ideologia mësën që sekularizmi është kundrej kalifatit, kundrej saltanatit, kundrej, që ty në ideologjive që jënë... Pra, kemi të bojmë... Jam të elan me folën, tu shkretu, rralla të kalzuar. Qëre, nëse jënë prallë personë, du me bo një debat me ty dhe t'i kalzaj me libra, me fusnota, me librat kryesore që mësone sot e kësaj ditën, librat e Zëherit, në bankat e Zëherit t'i tregoj. Vishëllë e pak, profesor, vishëllë një fjali. Pra, kemi të boj me një ideologi fetare, ku arma kryesore e tyne është forma edhe dukja edhe emocioni e jo zemra, jo ndërgjegja, jo shpirti. Okej. Ja që për që ka... E ka zotë gara në radhe, më falj, zotë gara. Sëpse ja ka përmendur edhe këtë universitet. E vetëmja gjë me cilën në fjallin e fundi që e thamon dhe Driloni, të rritash që pajtohem, është se asë gjë të vërtet nuk ka thonë dhe asë një fakt emën, ose mbi emën, ose titull nuk e tha. Dhe kjo është mënyra më e mirë e dekonspirimit të mohabetit dhe dekonspirimit të dëgjuzve dhe me ishti flak mohabetit, po une do t'jam i përmbajtët natyrisht dhe detyrimisht. Një, po ndëlidhe me fjallin... Po argumente kundër asaj që farë tha zotri i Gashi, që amësohet në këtë shkollën, pyetje pa lidhje, po mund që shumë shehni. A jam simbolike asaj që ka i tha ky, apo jam e kundërt e asaj që ka thënë? Ne nuk kemi pasur mendimin e asherit, problemi ka qenë unë çatoj se me shtatë që po do të këtu 10 në jetë. Ne kemi ku mund të aplikohen ato çfarë mësojnë atje apo? Po jo. Arsyeja është të thash, po do të thotë se jetojnë në Kosovë ku ato s'mund të aplikohen çë mësojnë atje. Shkolla islame mësohet në kontekstin historik. Ti mëson kontekstin historik çysh prej mëdhëve është mësuar që çka duhet letë themi gi, nëse e qëtë në ndërtisën matë lartë në qytetë dhe vrata është vendim që pëthu se pajtuhën gjitha të 14 hebet. Po ideja është që aja nuk mësot që më apliku në shtetet laike, me orën Kosovë me apliku ato, po aja mësot që nëse te kryon një shtetë islamik, po. Mësot kontekst historikë.